U kthyem në studio e tani është koha të ndalim tek intervista e parë për ditën e sotme. Siç do të hënë, kemi kolegun ton Mendim Rugovën i cili edhe kësaj radhe vjen me risi sa i përket motit që e lam gjatë javës kaluar, në pashtu edhe për atë sësi do të më bizotroj gjatë kësaj jave edhe ditëve në vazhdim. Mendimin më gjisi. Mendimin më gjisi vjus. Si je? Mirë, mirë shumë vjus. E bu shumë vikend, a je konë me e angazhu me punë ke qenë. Na të është të për cilë mutin, më të mutë në stop. Mirë, po këtë vikend e patëm një ditë mirë, që shtunë në kemi posë, ko që janë një farë mutin e mirë, a dita e djeshme do të të pime në gjezit. Êshtë këshi që përna për cilë edhe za ditë sëtme, edhe përse për momentin ka pushu, po pas ditë më ndaj pa pitet me posë të ishën atërja. Mirë, po është interesant, jova e kalume që e lam pas, vlerë me përmendë në të është atë burën që ka që pa të ma ditën e mortë, dhe të të një të mëni edhe javën e kalume, kërë isha dhe të të honën që e bënëm për arshikimin, dhe të ka shku në një farë skenore, që shë kemi shtjelua ditë, ka shku që ashtu, dhe të të edhe të arsia burës arriti deri në 15 cm, dhe të të në pjesë Prishtinës, edhe për më duke të spokën për fotografi që akon po Prishtina ka posë më shumë të burën për qyteteve, në atë është visë më allure, ka posë dhe ma shumë, dhe në 80 cm apo 20 metrë vene-vene. Po përshkujmë me slojtën e porë, të shujmë dhe të të qysh është ardhete kjo situatë. Dhe të të kemi posë një stuhi që është emërtu gjatë fundjoves shume, i lina për i shërbimit meteorologjik italian. Dhe të të me këtë në gjyën e verdhë janë retë që janë pak matë posën a me lakështi dhe përshqit që kam ledhë lakështim për i mëzdeot edhe më ndër ketë ato të reshën a kanë në ordhë më veri dhe të përmi venin të në pjesë vërjurë mëse i trajunit kanë kalu dhe këtu e kam pru dhe të ato lakështim që ka qenë e nevejshme për me kriju të reshën a për të njëtë në kuë kanë tërhjek edhe mosat ftofta që kanë qenë arktike për i veriut kontinentit edhe kërë jënë përzim me këtë lakështim për mes të jëtë, kemi posë atë të treshën atë burës, do tëtë. Edhe për ata edhe këtë gjithaja sasije e burës që më pas qëllu janore, me siguri që kishë mujtë menajtë edhe ma gjatë, po edhe këtu ditë që besa deri ditën e premë të qëtu në venë, venë ke posë, edhe në qëndër ke posë shtresat dhe burës. Kështu që krejtë ato shkundjene plakave, së kegojt me qëta, nuk eksiston shkundja plakave. Kjo stuhi ka qenë kërësurja, ka posë do treshën atë mloja, edhe për i Greqisë, edhe në Shqipni, edhe në Macedoni, po kresë është dhe me thonë edhe në pjesën të në, në pjesën të në vendit të në edhe ma veri i trajunit ka posë treshëna. Madje është interesant me cikë si fakt që qyteti Beogradit e ka stacionin matë vjetër në rajan. Në të dikon për 1888-ës kanë shënime, e atje i shtyrë e kurdi sfaj përket trashtësis burës, do të për mujë mbrill. Do të dikon deri 20 cm, a kishë mëri në pjesë tullë të qytetit, deri në 12 cm. Gjatë të asaj ditë, do të me 4-5 prill. Që do të të du me përmenë qëfar intensiteti ka qenë i madhe i treshënave. E tash për ecim, për këthejmi realitetit të shujmë këtë javë që apo në apret. Sot kemi modë me shi edhe dëvenant edhe vikendin e patën të këtil. Vë, do të të pej, do të të gotë që... Një vikend për gjumon. Gotë që për minus të 4 ure që kemi posë treshën akua maskuhe. Tash gjatë ditës sot me do të që përmena në fillim pas ditë e kome posë prapë treshën a lokale të shiut, po pritët me fryu dhe erë pak ma eftoft për i veriut, dhe erim 15 metra në sekundë me huve, a temperaturët maksimale sot po pritët me arrit dhe 11-13 gradë Celsius. Mi po ditëve tjera po shiet që temperaturët po shuen gradualisht të rritë, do të kemi një rritë e tyne, që mundët dhe erim 19-20 gradë me arrit ditën e ente, mi po të mërtën e të mërkurin kofra është më të ndryshushën, dhe të këtë të dhe vrandësira dhe intervalli me djelë, po ku pas kuaj nuk përjashtu e në mundësi për reshe lokale shiu, se dhe mësë ditën e nesëm e të mërtën, ditën e mërkurin dhe të tjenë ma pak i në gjasat, mi po të ehtën e kemi të më një farë mëtit në grotë, kështë që... Stabil. Me dalë me shiu pak në ashtë në shëtitja, djelë, mas i ko. Për të premëtës më ndej prapë, ka gjosa më këthy treshënat, të premëtën edhe po pritën është në me posë pak ma shumë treshënat, varsesh për modeleve të ndryshme.
numerike, po mundet me pas ma shumë treshna deri, dikush që qatë deri 10 mm, dikush që deri 20 mm, për jep mundësin e treshna, e temperaturat pak përbin për rras vlera mesatare dhe tëtë. Dita e shtumë për momentin për mbetet si me vranësira me djel, po edhe ditën e shtumë mundet me pas pak treshna. Mirë për, do të thotë që ceka dhe javën e kaluar, jemi ka shkojmë në një periudhë më dinamike të muajit, do të thotë kështu që mundet me pas treshna, do të thotë pej fundjavës edhe java arshme, do të thotë është me mot me kësi farë muajit pak zëmt, me thonë, me treshna. Me shi, po kjo është, po kjo është mirë, do të thotë që po ka treshna bashkë në këta muajt që duhet me pas, do të thotë prilli me majin zakonisht kanë, po tash e shohim qysh po shkon trendet sezonale për muajin maj. Te muaji i prill do të thotë po shihet në përgjithësi te këto parashikimet që kanë bën fillim të muajit, pak a shumë po dolin sakta. Do të thotë pjesa e rajonit tun është më e ftoftë, që do të thotë ai patëm temperaturat më të ulta këtë 10 ditë. Po në përgjithësi edhe Evropa qendrore ka temperatura pak më të ulta. Dhe e so ma të nalë të apriko Iberia, nga dishë dhe Iberik, në ku në atë pjesë dhe vishë përshëndruen temperatura dhe në 30 gradë Celsius. Kërësisht të ashtësaj për këtë fusha barike, pjesa e mezdhjot dominuat për cikloneve, a veriu i kontinentit ma shumë për anticikloneve dhe që për japë këtë anomali treshëve, dhe thëtë ma pak treshën a kome posë në të pjesë, dhe e so të na, treshën atë janë ma të shumë, që do të tëtë atë edhe këtu ka dole sa kjo parashikim, se arruva me përmejnë në fillim, në thotë vetëm ato 2 ditë, si pi matjeve personale, për edhe për stacionit automatik në institutit i dëmetrologjik që e kom Prishtin, janë dikun 20 mm treshën që janë ledhë vetëm ato 2 ditë, plus edhe 10 mm gjatë ditës shkume, dhe thotë për afërsisht është arritë sasia e për muajit prill. Do të thotë, kështu që këtu nëse përshojmë në gjyrë gjelbër. Ani pse jemi vetëm fillim të muajit, po, jetë ditë e parë. Do të thotë, parashikimi e ka dhonë që kom e posë ma shumë treshëna gjatë muajit prill, gati për 20 mm, edhe që përmdu këtë edhe me treshëna që shëponë që për parashien gjatë ditëve tashme, po delë këj parashikim që do të thotë prillit do të ketë me bëllëk treshëna, mi vendin tonë. Mirë, po të shohim tash të ecim të muaj i majt, të shohim muaj i majt që është po parashihet, muaj i majt mundet me qenë pak maj ngrët mbi vendin tonë. Edhe maj i thajt po më duket. Po edhe sa të si ka me pos pak ma shumë, kështë që me siguri kontinenti evropian ka më mbizotru ma shumë për fushave anticiklonike, që nështë anë a jepin pak një farë muëti ma të qëndrushëm, ma pak treshëna me pos, ma pak për ju dhe treshënave. Edhe këtu përmetet tutje dhe të të ka Spania me qenë temperaturat matë nolta, po edhe në përgjësi pjesa lindore e kontinentin temperaturat pak matë nolta, dhe e sa pjesa prindimore me temperaturat pak matë nolta, që edhe të treshënët përshjet që kome pas ma shumë dëpërtime ciklonike, ka Franca, pjesa veriore Italisë edhe pjesë Gjermanisë, me siguriat që e bjenë mundet me pru treshënët, a rajoni jo në përmjet ma i thotë, përmendojnë është atë që mundet me pasë pak ma shumë intervallë me djelë, është pak ma, me shiu pak ma mirë mujnë, ma edhe me pasë ma shumë periuda me të nëzetë, ma të nëzeta. Mirë po, ta shkojmë të stina e verës, edhe pse është largë në distancë kohore me borë një parashikim të mirë fillt për stinën e verës. Okej, po nuk është, nuk po dalin këto parashikime. Jo, po tash është, po du me ndërlidhë dhe të të dhe para disa jave kërë patëm parashikimin që është bon fillim të morsit, paka shumë përshkon në një farë kontinualitet e ko me parashikimet e mujtë prillë që për paracet stinën e verës pak ma të nëzitë me pas, të mbi kontinentin e Europian. Por shihet që duke shumë më nëzit mi Sponë edhe Portugalinë, atë pjesë mi Iberi, do tëtë, e kemi një farë dëpërtimit masëve të nëzit aerore, anë e për Afrikës vërë i prindimore, që kome me siguri bjenë temperaturën matë nalta, po këtu më ndaj bartën edhe në pjesë Evropës qëndore, po edhe për mi rajonin tunë, që do tëtë, me siguri spaktë më sënë në trendet mujore, u vrejke që Korriku me Gushtin kam me pas një anomali matë nëzit bi vendin tunë, kështë Korriku Gushti me siguri mujnë me pas temperatura pak matë nalëta në bivën. Po ta shisoj për këtë treshën, o kjo është pak nështë ta brengusë një farë njërë se
edhe pse mbi kontinent nuk po japën, nuk po ka diçka që ka mangësi, do të jenë edhe vlera normale treshnat, po janë do sinjalet të mungesës treshnave, që mundet, na bën me dyshu që mundet me qenë verë pak ma e thotë. Edhe kjo pak mundet ma së një me ndiku nështë një ranje në përliqene akumuluse. Mi po për momentin treshuna që i kemi, tash diku në poshtë një dajmë dhe në Liçani Badufci që vetëm është ofër ka përderi dhe s'mu mbush dhe tëtë, që që po përsej që ato mu më na me zgjotë, masë ne që me dollë dhejmë vjeshtë, kur mundin me orë masë se treshuna të reja, po për momentin dhe tëtë, edhe për i trendeve të morsit, edhe për i lejtë vera, po për ashtjetë më konë me nëzitë. Që do të të nështë apërë përshime, s'keme post problem, këtë verë. Këtu janë krejtë vjo që e këmë përgatit për sëtë. Edhe do të të shuim të ashe, këto ditë mëse është muëti ma ndryshushëm, të mendimi për muëti mëse e shuim, varsështë që është përzhvilluat situata sinoptike ditëve tashme. Po shpesoj që mësë me nga pos farë befasije në i plaka të reja, më në shkun me përgun a i borë të reja. Edhe ne po shpresojmë se automatik e shkojnë e bindë vetën që kaloj dimni, ma ndrej mi këthy, prapa ato robat e trasha edhe ato pekini farë mundime edhe një farë disponimi ma të keqë. Kështu dhe njësa po adaptosh me qatë gjendje të motit. Okej, e temperaturat është për nga pa, me qenë se përmende kemi me pas një verë nëzit. Pa ka shumë shpër nga pa, ndërshtat dhe njësa, sa është nëzat për neve? Do të të vjos, zakonisht me statistika mund më shku dhe i 37-8 gradë cëtsut, po të mbratuat zakonisht viteve të fundit që apo janë pak matë naltat, dhe eventualisht në 2021 një kanë qenë dhe temperatura për 39, po edhe 20 gradë cëtsut që në rezistu, po janë pak matë rola të raste, viteve 37-8 i ke posë në prezent dhe temperatura për 20.7-20.8 gradë cëtsut, dhe është dikur 24 koriku i vitit 2007, kër edhe në rajon ka pas temperaturat në altë ato dit, në aeroport Prishtinës është një temperatur për 20.6 gradë Celsius që është registru, deri sa në rajon ka pas temperaturat dhe për 22 gradë Celsius, 24.7, mundu këtë kanë qenë në do pjesë qëndrurë të Serbisë, që janë temperaturat matë në altë të registru me në rajon. Edhe për ati vitit dhe të për 2007, edhe të mund gjithë mund temperaturat vjetur janë pak matë nolta mbi vendin të uendë. Aja ka qenë të mani, që me thonë, ngruja globale e ka dhezë furën për mi vendin të uendë. Unë jam bërësajnë i Korikot, se kam edhe ditë lindin të manë për në Korikot, për nuk e të shatën pas kam unë kam. Me siguri temperaturat janë matë nolta vjesë, për ta shë dhe ndodhë ku ma skuë me posë dhe nëjë rëbesh shium, me siguri. Pa tjetë të që ato në do të mungoj. Pak freskimi morë. Okej, me dhe falim dhe shumë si gjithmonë për gjitha këto detaje. Natyresh, shikus duhet me, për me qenë të informum, duhet me të ndjek edhe ditëve tjeda. Natyresh. Në ndërshavë stonë, për me qenë matë sakt. Falim dhe shumë. Falim dhe shumë.